Tani, sa ndodhi, me sa ndodhi, u xhirua dhe kjo. Shpirti, u xhirua dhe kjo, sa po i the këtij, ndërkohë që unë isha këtu. Po flas, po jo, po këtu po e ke për konfrontim. Ky është negativ, Unë e kërkova këtë konfrontim. Ai je bisedë, më. Po, ti më shkon, je negativ. Flisni me vete. Flisni me vete. Po jo, pra, prit, prit. Ik, nëse do që të flasim me njëri tjetrin, që u Tani këtu ka një gjë. Prit, prit, kam diskutuar unë ndonjëherë me ty për bisedë. Kjo është zanafilla. As me mua, as me ty, as me asnjë lloj banori, sepse nuk lejohet. Jo, mos ka gjë, kjo nuk lejohet. Po kjo nuk lejohet, i kam thënë edhe këtij, nëse ne do kishim fol për nominime. Asnjëherë për asnjë lloj vote dhe për të nxjerrë askënd në këtë shtëpi. Unë kam thënë diçka logjike, o zotëria, gja pak, unë kam thënë diçka logjike. Kush u skuq më? Më fal, dik, këtu nuk lejohet me fol për nominime. Këtu nuk lejohet me fol për nominime. Këtu nuk lejohet me fol për nominime. O zotëri, këtu nuk lejohet me fol për nominime. Nëse unë kam fol për nominime, mbaj unë përgjegjësi. Ti për mua je një ti more, ti e more si e deshe vetë, pa më. Ti e more dhe interpretove si do vetë. Tani, të flasësh, po nuk do sqarohesh në këtë mënyrë. Të flasësh për nominime të lajë. Që me mua prezent, as me këtë që me mua prezent, flet për mua ja, me ty me të thashë. Do të sqarohesh nëse është gabim komplet. Më kushton. Cilat kanë qenë fjalët e mia për pjesën e nominimit, zotëria, a mi përsërit?